Kthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, është David McAllister dhe anëtarët e EPS në konferencë, do ta ndjekim këto momente. Montenegro and Albania from the 16th to the 18th of February. This is our committee's first official visit to the two countries in the European Parliament's current term. Our committee last visited Albania in May 2022. And I'm happy to be back, and I'm very happy to stand next to my friend Silvio Gonzato, who is our EU ambassador here in Albania. Zonja dhe zotërinj, mirë ditë. Afër mikrofonit. Okej. Më dëgjoni? Zonja dhe zotërinj, mirë dita. Më quaj në David McAllister, jam deputet i Parlamentit Evropian, jam nga Gjermania, nga Partia Popullore Evropiane. Jam gjithashtu dhe kryetar i Komisionit Parlamentit Evropian për punët e jashtme. Ndodhemi në këtë vizitë në Malin e Zi dhe në Shqipëri nga data 16 deri në 18 shkurt. Në fakt është vizita e parë zyrtare në këtë mandat të Parlamentit Evropian në këto dy vende. Herën e fundit në Shqipëri kemi qenë në maj të vitit 2022. Kam kënaqësi të ndodhem përpara jush sot së bashku me zotin Gonzato, që është ambasador i Bashkimit Evropian në Shqipëri. We started our visit in Podgorica on Monday afternoon, and yesterday afternoon we traveled to Tirana by bus, and yesterday we had meetings with the Foreign Minister and with Prime Minister Edi Rama. Today our meetings were focused on our parliamentary counterparts in the Vendi, and now my colleagues are still meeting with civil society organizations while I am addressing you here at Europe House. Filluam këtë vizitë në Malin e Zi, në Podgoricë, ditën e hënë pas dreke. Dje pas dreke kemi udhëtuar me autobus nga Podgorica, kemi ardhur në Tiranë dhe kemi zhvilluar takime me Ministrin e Punëve të Jashtme dhe me Kryeministrin e Shqipërisë. Sot kemi zhvilluar takime në Kuvend me kolegët tanë dhe tani që u ndodhen përpara jush, kolegët e mi anëtarët e komisionit janë duke zhvilluar një takim me organizatat e shoqërisë civile. Our visit certainly comes at a timely moment, as Albania opened the final negotiation cluster in November last year and is now awaiting the interim benchmark assessment report. Our AFET committee, the Committee on Foreign Affairs, is currently working on its annual report on Albania, steered by the standing rapporteur Andreas Schieder from the S&D group from Austria. It will be presented in Brussels at our committee meeting next week on Thursday. Kjo vizit është në një kohë shumë të përshtatshme, duke qenë se Shqipëria e ka hapur grup kapitullin e fundit në nëntor të vitit 2025 dhe është po kështu në pritje të daljes raportit lidhur me vlerësimin e treguesve apo të standardeve të ndërmjetëm. Jemi duke punuar edhe për raportin tonë vjetor që do paraqitet nga deputeti Schieder dhe është gjithashtu është një raport i cili do të prezantohet në Parlamentin Evropian ditën e enjte të javës së ardhshme. As I already mentioned, we had meetings with Prime Minister Edi Rama and the Foreign Minister and Minister for Europe, Elisa Spiropalli. Today with Speaker Niko Pileshi, the Chairman of the Foreign Affairs and Europe Committee, Igli Hassani, and further members of his committee. We also met with leaders of the opposition parties. We also held this morning exchange with our EU member states ambassadors, as well as now, as mentioned, with representatives of civil society. Kemi zhvilluar takime, siç e përmenda, me kryeministrin e vendit, zotin Edi Rama, me ministrin e punëve të jashtme, zonjën Elisa Spiropalli, sot gjithashtu me kryetarin e Kuvendit, zotin Niko Pileshi, me kryetarin e Komisionit për çështjet e jashtme dhe integrimin, zotin Igli Hassani, dhe me anëtarët e atij komisioni në Kuvend. Kemi zhvilluar takime me udhëheqës të partive opozitare dhe gjithashtu me ambasador në Shqipëri të shteteve anëtarë të Bashkimit Evropian. A few general remarks about our visit. We continue to strongly support Albania's path towards becoming an EU member state, and we recognize the country's track record
as one of the front runners in the negotiations. Opening all negotiation clusters in only 13 months is an impressive achievement. The unwavering support of Albanian citizens underpins these strong aspirations. Disa komente të përgjithshme. Ne vazhdojmë që të mbështesim fuqimisht Shqipërinë në rrugtimin e saj në përintegrimin evropian, që ashtu njohim edhe rezultatet e forta që ka pasur Shqipëria, dëshmisë së cilës kanë qenë dhe hapja të gjithë grup kapitujve brenda 13 muajve, që është një arritje shumë e fortë. Të gjitha këto të mbështetura në mbështetjen popullore në opinionin publik të Shqipërisë për integrimin e BE-s. But there is no time for complacency. Albania needs to continue working even harder as the country enters a more demanding phase of the accession negotiations. Por nuk ka vend për vetë kënaqje. Shqipëria duhet që të vazhdojë dhe të punojë edhe më fort për përmbushjen e detyrimeve dhe për përfundimin e negociatave. The enlargement process is strictly merit-based. Each candidate country is assessed individually on its progress in meeting the Copenhagen criteria. We appreciate that all political forces in Albania see EU membership as the most important strategic priority. But we are concerned about the political polarization in this country. We encourage political stability and dialogue. It would be important that the ruling majority create space also for engagement with the opposition and that the opposition becomes more cooperative. Violent protests are not an acceptable means in a democratic society. Desha që të përmend që ndërkohë integrimi në Bashkimin Evropian është një proces I cili mbështetet në merita dhe secili vend vlerësohet në këtë rrugtim në bazë të përmbushjeve të kritereve të Kopenhagës. Ne e vlerësojmë që integrimi në Bashkimin Evropian është prioritet në Shqipëri, por jemi të shqetësuar sa I takon polarizimit politik, në Shqipëri. Mendojmë që duhet që të ketë më shumë stabilitet dhe dialog politik në vend, nga njëra anë shumica duhet që të ofrojë dhe të angazhojë në dialog opozitën dhe po kështu opozita duhet që të përfshihet më shumë në këtë dialog. Mendojmë që protestat e dhunshme nuk kanë vend le të themi në një demokraci funksionale. So there is a lot of work that lies ahead, both in terms of passing laws to transpose the existing framework of EU acquis legislation, and more importantly, also its thorough implementation. Pra, ka shumë ende për të bërë, si sa I takon transpozimit të acquis komuniter në legjislacionin shqiptar, por, më rëndësishme akoma, dhe vënia në zbatim e këtij legjislacioni. I want to make 3 points which are of crucial importance for us in the European Parliament when it comes to the so-called fundamentals. Firstly, there is a need to keep the momentum in fighting corruption. A lot has been achieved in the past years, but we are still not at a satisfactory level. Last week, Transparency International published their annual corruption perception index, and Albania, unfortunately, dropped 11 places to number 91 globally. We believe that further efforts are needed, legislation, and most importantly, the full implementation, sufficient staffing of the judiciary, no political interference, and a political class leading by example. Dëshiroj që të ngrej edhe 3 argumente të cilat janë shumë të rëndësishme për Parlamentin Evropian sepse kanë lidhje me themeloret, me vlerat themelore. Së pari, ekziston nevoja për ta ruajtur forcën lëvizëse, pra shtytëse në luftën kundër korrupsionit.
Sigurisht shumë është arritur në këtë fushë, por ende nuk është në nivelin e kënaqshëm. Vetëm javën që shkoi doli raporti Transparency International ku Shqipëria ka humbur në renditje, pra e ka renditur Shqipërinë 11 vende më poshtë. Është e nevojshme që të ketë një zbatim të plot të legjislacionit, të ketë plotësim me staf të strukturave të drejtësisë, të mos ketë ndërhyrje politike në to dhe duhet që politikanët të udhëheqin duke dhënë ata vetë shembullin. Secondly, we hope to see a real reform of the electoral framework well ahead of the next elections. This reform should be conducted in an inclusive way with the opposition and address all recommendations from OSCE, ODIHR and the Venice Commission. Së dyti, dëshirojmë të shohim një reform reale në fushën zgjedhore, pra sa takon reformës zgjedhore, por që të bëhet në kohë të mjaftueshme përpara zgjedhjeve të ardhshme, një reformë e cila do duhet që të ishte gjithëpërfshirëse, pra të përfshinte edhe opozitën, si edhe të vinte në zbatim të plot rekomandimet e lënda nga OSBE e ODIHR-i. And thirdly, we would also like to see further efforts to protect freedom of expression and media pluralism, including greater transparency of possible conflicts of interest of media owners, safeguards against pressure and attacks on journalists. Së treti, dëshirojmë që të shohim më shumë përpjekje sa i takon lirisë së shprehjes dhe pluralizmit mediatik, dhe kjo kërkon më shumë transparencë sa u takon pronarëve të vepronësisë mediave, si edhe masa garantuese për të mbrojtur mediat nga presionet politike dhe nga sulmet kundër gazetarëve. Ladies and gentlemen, to conclude, this all needs to happen in constructive cooperation across the political spectrum. Adopting legislation alone is not sufficient. Real change for citizens can only be seen if the adopted reforms are actually effectively implemented. Për ta mbyllur, të gjitha këto kërkojnë bashkëpunim konstruktiv duke përfshirë mbar spektrin politik. Nuk mjafton vetëm miratimi i legjislacioneve, por që qytetarët të ndihen efektet reale të reformave, duhet që këto reforma të vijnë plotësisht në jetë. As chairman of the Foreign Affairs Committee, let me just add one point. I very much appreciate Albania's continued strong commitment to Euro-Atlantic orientation and the full alignment with the EU's common foreign and security policy. Albania is also a valuable and loyal partner in NATO. Dhe si kryetar i Komisionit Parlamentit Evropian për punët e jashtme, dëshiroj që të them edhe diçka të fundit. E vlerësoj shumë angazhimin e Shqipërisë për strukturat euro-atlantike, si edhe harmonizimin e plot të saj me politikën e përbashkët evropiane në fushën e sigurisë dhe punët e jashtme. So to conclude, our visit to Albania demonstrates the European Parliament's strong support for the country's EU accession path. As a trusted partner with whom we share the same values and interests, Albania continues to show that it is committed to its European future and it can deliver positive results. We look forward to seeing the strong momentum maintained and we will continue to stand by Albania along the way. Për ta mbyllur, kjo vizitë e deputetëve të Parlamentit Evropian tregon mbështetjen e Parlamentit Evropian në rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Ne kemi interesa të përbashkëta, po kështu vlerësojmë dhe angazhimin e Shqipërisë për të ardhmen e saj evropiane. Lipset që të ruhet kjo forcë shtytëse për të ecur më tej përpara. And now, easy questions for me, difficult questions for the ambassador. Pyetjet e lehta mua, pyetjet e vështira ambasadorit. You decide.
Lesiona. Yes, but I might. Doja përkthej me shushutazh. Emri im është Lesiona Ekonomi. My name is Lesiona Ekonomi from Report Television. Jam e sigurt që me kryeministrin mund të keni I'm folur edhe sure për that çështjen with the Prime Balluku. Minister you must have spoken about the case of Balluku, and I don't know if you have asked him to take a certain position about the SPAC request for arresting him. Përgatitës një? Yeah. Well, of course, this case played a role during our visit and during the meetings we had. I am not in a position to comment on an individual case. I am visiting from Brussels, but I'm fully aware of the case, and I will certainly not get involved in all the legal issues around this matter. But this is not only a legal question, this is also a question of political responsibility, and this needs to be solved within the government of Albania. Please. No. It's perfect answer. Kjo është diçka që ka luajtur një rol në vizitën tonë dhe në takimet tona këtu. Nuk jam nuk jam në pozitën për të dhënë komente për çështje të veçanta. Vërtet që vi nga Brukseli, jam në dieni të kësaj çështje, por do thosha që është një çështje që nuk ka të bëjë vetëm me aspekte juridike, por edhe me aspekte politike. No. Përgjegjësi politike. Yeah. Kyrela Gjeleshi, Abdu CNN. Kyrela Gjeleshi from Ne nuk po ju pyesim për dosën zonës Balluku. I ate to CNN. We won't ask you about the Balluku case, but about the legal proceedings and procedures that Mr. Rama has taken in the Parliament following these suspensions ruled by the court to suspend Ms. Balluku from government office. There is now a specific action through which Mr. Rama wants to prevent judges and prosecutors from suspending members of the government or the Prime Minister, including the Prime Minister, members of the government, the head of the Supreme State Audit Institution, and officials. Is this way chosen by the PM, Rama, because he was the one to sign this, a form of action to block the work made by SPAC, which, and that would go against what you said, that the fight against corruption should not be blocked by politics? And the second question is, will you meet with Mr. Berisha today? I think for the first part, this is really now. Silvio. As you know, we follow very closely any initiative taken by the government in the area of rule of law. And because our concern is not just that this is in line with the EU acquis, but is also one that does not in any way undermine the principles of the justice reform in 2016. So in that respect, we expect that the government will consult us on any initiative that could have these kind of implications. And I don't think I need to comment any further. It's not for me to assess whether this initiative has an impact on the investigations or not. I fully underline what Ambassador Gonzalez just... sorry. Sorry. Siç e dini, ne ndjekim nga afër të gjitha nismat e qeverisë që kanë lidhje me shtetin ligjor, më falni. Jo vetëm se sigurisht jemi të merakosur lidhur me harmonizimin e tyre me aki të Bashkimit Evropian, por edhe që të mos prekin reformën e drejtësisë të vitit 2016, nisma të tilla, po sa I takon prekjes apo ndikimit që ato kanë në këtë rast, nuk do kisha një koment. I just wanted to say in English, I fully... Artes? Po nuk e shnova këtu dhe... Presim që të konsultohemi për këto nisma. I just wanted to fully underline what Ambassador Gonzalez said. We are absolutely here
singing from the same hymn sheet. On your question with the meetings, when we travel to third countries, and the same applied to Montenegro as in Albania, we of course always meet the opposition representatives. This morning we had first a nearly 1 hour meeting with the representatives of the DP, and afterwards a meeting with the other opposition parties. And at the meeting of the DP, we were able to meet Mr. Gazmen Bardi, Ms. Yurida Tabaku, and Ms. Albana Vokshi. But I will not be meeting Mr. Berisha. Actually, after this press conference, I have to head to the airport to catch the plane to Frankfurt. I theksoj plotësisht ato që tha zoti Gonzato, duket që ne mbajmë të njëjtin qëndrim, kur ne udhtojmë në vende të treta, përfshirë këtu dhe Malin e Zi dhe Shqipërinë, siç kemi vepruar edhe në këtë rast për në Malin e Zi dhe në Shqipërinë, takohemi edhe me përfaqësues dhe udhëheqës të partive të opozitës. Sot jemi takuar me 3 udhëheqës të Partisë Demokratike, kemi bërë pastaj edhe një takim me udhëheqës të partive të tjera opozitare. Në rastin e Partisë Demokratike jemi takuar me zotin Gazmen Bardi, Jorit Tabaku dhe Albana Vokshi. Sa I takon zotit Berisha nuk do takohemi me të sot. Në fakt, mbas takimit me ju do të shkoj drejt në aeroport. Osman Stafa, News 24. Në qoftë në Gjermani do të ndodhte që një ministër kabinetit qeverisë atje do të dilin prova, prokuroria do të nisë një hetim zyrtar, do të dilin prova në media ku vërtetoi korrupsionin. Leak to the media that would prove corruption. Dhe më pas kryeministri, kancelari atje kushdo qoftë, do të ndërmerrte hapa për të mbrojtur hapa ligjor, për të mbrojtur atë ministër, apo atë ministër. Si do të vepronte, themi, çfarë do ndodhte në Gjermani në këtë situatë? In such a situation. As I said, I'm not in a position to comment on this individual case in detail, but what I will say is that the case involving Deputy Prime Minister Baluku is a critical test for Albania to address corruption. Unë nuk mund të komentoj, siç e thash më përpara, me hollësi për çështje individuale, por në këtë rast në çështjen që përfshin zonjën Balluku, do thosha që është një çështje e cila do përbëjë një test kritik për Shqipërinë në luftën e saj kundër korrupsionit. Për shkak të kohës Syri Televizion, për të shumë më konkret, në rast se majoranca socialiste nuk pranon të heqë imunitetin zonjës Balluku dhe pengon fakun arrestimin e saj. A do të rrezikoj kjo procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian? The integration of Albania into the European Union. Një pyetje direkte, lutem ju diplomatike. A direct answer, please, not a diplomatic one. I've said everything I can say on this case. It needs to be thoroughly investigated. That is the main point, and I'm not in a position to comment on the domestic political discussions, which are obviously ongoing here in Tirana. We have addressed this issue in our internal conversations, but I wouldn't add anything to what I have said. I kam thënë të gjitha që kam për të thënë për këtë çështje, duhet të thuar plotësisht. Nuk kam komente për gjërat të cilat janë të tilla të brendshme. Ne kemi bërë diskutimet tona të brendshme, por nuk kam komente të mëtejshme për këtë. Dhe një pyetje tjetër, ku se Bashkimi Evropian mbyll syt për disa gjëra që nuk I pranon në vendet e veta. Në rastin e Shqipërisë, kur kryeministri Edi Rama bën një listë të posaçëm për të mbrojtur ndryshime ligjore për të mbrojtur qeverinë e tij. Në këtë rast, a janë shkelur standardet e Bashkimit Evropian? Wouldn't this be a violation of the European Union standards? Would you like to say something, Ambassador? I think I've been very clear that the European Parliament, together with the European Commission and the European External Action Service, that we know that there's still
hard work to do in this country, and that strengthening the rule of law and fight against corruption is of crucial importance, and that we are not only observing the situation in the country, but we are also supporting all those independent institutions here in Albania who are doing exactly this work, and we will continue to do so. We are on the side of the citizens. We are on the side of this country moving forward in eventually meeting all the necessary conditions to become a fully fledged member of the European Union. That's where we support Albania, and this is where we support the Albanian citizens. Unë isha shumë i qartë në fjalët e mia. Parlamenti Evropian, Komisioni Evropian dhe Shërbimi i Punëve të Jashtme, Komisionit Evropian e mbështesin, janë partner. Sigurisht mbetet shumë punë për të bërë edhe nga ana e Shqipërisë për të forcuar shtetin ligjor, për të forcuar luftën kundër korrupsionit. Dy aspekte këto shumë të rëndësishme për ne jo vetëm që i vëzhdojmë, pra i ndjekim, por edhe i mbështesim të gjitha institucionet që luajnë rol në këtë fushë. Jemi në anën e qytetarëve të Shqipërisë, në anën e Shqipërisë, drejt përmbushjes së kushteve të nevojshme për të qenë antar me të drejtat plota e Bashkimit Evropian. So look, the only Albanian word I from Euronews. A patët ndonjë diskutim me përfaqësuesit qoftë me kryeministrin por edhe me përfaqësuesit lidhur me antarësimin e Shqipërisë në Bordin e Paqes, duke qenë se shumica Parliament regarding the membership of Albania in the Board of Peace, because most of the EU member states are not part of the Board of Peace. Some members of the delegation had some discussions with... The only Albanian word apart from Mirdita I know is Valimenderit. So thank you for all your questions. And this will be the final question because I have to go to the airport to fly to Frankfurt and then I go to North Germany, which is a bit difficult connected. Now, on the question, yes, we took note of the Albanian decision to participate in the Board of Peace. I can't speak for the EU27 because there are different opinions within the European Union. So a few member states of the European Union are also participating in the Board of Peace. Others have still to make up their minds. A large majority of EU member states is not ready and not interested or willing to engage in this. We asked our Albanian counterparts for the reasons why Albania decided to go this way. We also understood that this was supported not only by the ruling party, but also by the opposition in the Vendi. And we took note of this. And in our delegation of 9 members, which was a very diverse representation of the European Parliament, we also have different views on that. So I'll tell you something. On the Board of Peace, some are in favor, some are against. Some are positive, some are critical, some have to make up their mind. Well, that's democracy. We sometimes agree to disagree. Pra, si që dëgjuar për fjalës Mirdita dhe faleminderit, kjo është pyetja e fundit se më duhet shkoj në aeroport, marr avionin për Frankfurt, për Gjermaninë e Veriut, që është një lidhje shumë e vështirë për ndryshe. Sa i takon pyetjes, jemi në dieni, është e vërtet, për vendimin e Shqipërisë për të marrë pjesë në bordin e paqes. Nuk mund të flas në emër të 27 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Në fakt edhe aty ka disa shtete të cilat do të marrin pjesë në bordin e paqes. Disa tjerë nuk e kanë ndarë akoma mendjen. Shumica e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian nuk janë gati, nuk janë të interesuar për të marrë pjesë në bordin e paqes. I pyetëm kolegët tanë, kundërpalët tanë përse është marrë ky vendim dhe e kuptuan që në fakt është një vendim i cili mbështetet si nga shumica, ashtu edhe nga opozita në Shqipëri. Në fakt edhe në delegacionin tonë që përbëhet nga 9 antar, ka mendime të ndryshme lidhur me këtë dhe në fakt për bordin e paqes kështu është. Ka nga ata që komentojnë, ka nga ata që janë pro, ka nga ata që janë kundër, tek e fundit kjo është demokracia. Okay, thank you. Have a nice day and all the best for your country and your great people. Thank you. Thank you.
Mirë shikos ndërruari që me këtë konferencë të kreut Komitetit për Punë të Jashtme të Bashkimit Evropian David McAllister është ndalur tek takimi që ka zhvilluar në Shqipëri me antarët qeverisë dhe ata të opozitës. Më pas ai u ndal tek situata, nuk ka vend për vetkënaqje. Shqipëria duhet vijoj, u shpreh McAllister të punoj për reformat e përbashkëta të përmbushi kriteret për Bashkimin Evropian. Jemi të çelësuar sa i përket polarizimit politik. Qeveria duhet të punojë për të përfshirë opozitën në dialog dhe në reforma. U ndal sigurisht duke mos dashur të futet në hollësira sa i përket çështjes Balluku, por sigurisht për të është një nga çështjet që kemi diskutuar në Shqipëri. U shpreh ai. Një tjetër shqetësim ishte Transparency International, ku sipas McAllister Shqipëria ra disa vende poshtë në luftën kundër korrupsionit. Duhet një reformë gjithë përfshirëse sa i takon asaj zgjedhore, duke përfshirë sigurisht opozitën, u shpreh dhe rekomandimet e Bashkimit Evropian. OSBE-u dirit, luftoni korrupsionin dhe të mos ndërhyjet në drejtësi, u shpreh David McAllister. Mirë, ishim në konferencë në Tiranë, teksa